Për shumë njerëz, kryqëzimi i këmbëve sapo ulemi është një lëvizje që na vjen natyrshëm dhe është shumë e përshtatshme. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë se kjo sjellje veçantë, veçanërisht për një periudhë të gjatë kohore, rëndon trupin dhe shëndetin tonë në shumë mënyra. Në fakt, sipas osteopatit Brandon Talbot, pozicioni këmbëkryq ngarkon rënd sistemin e qarkullimit të gjakut e mund të dëmtojë venat. Shmangni kryqëzimin e këmbëve kur jeni ulur, i gjithë gjaku nga ekstremitetet e poshtme derdhet në venën femorale, e cila është thellë në kofsh dhe shtrihet deri në i. Vëren eksperti. Kryqëzimi i këmbëve ndërsa jeni në pozicion ulur është lidhur edhe me rritjen e presionit të gjakut. Në vizon ai, duke shtuar se qëndrimi i shpesht dhe i gjatë këmbëkryq mund të përmirësoj shfaqjen e venave me varixhe ose të përkeqësoj gjendjen nëse ato tashmë ekzistojnë. Sa më sipër konfirmohet edhe nga hulumtimi i Universitetit Lancaster me profesorin dhe doktorin Adam Taylor, që deklaron se kërkimet tregojnë se qëndrimi ulur këmbëkryq mund të rrisë presionin e gjakut dhe rrezikun e mpiksjes së gjakut për të shkaktuar dëmen e nën të gjakut e për një periudhë të gjatë kohore mund të shkaktojë edhe deformime të shtyllës kurrizore e të qëndrimit të trupit. Gjithashtu theksohet se ky pozicion duhet të shmanget veçanërisht nga gratë shtatzëna pasi ushtron më shumë presion në zonën gjenitale.